Shkodra edhe një herë ja doli të jetë qendra e kulturës së Shqipërisë. Festivali ZAFEST, për 3 ditë me radh, bëri bashk këngëtarë të njohur në mbarbotën e jo vetëm. Edicioni i 7 i tij nisi nga obori i kullës së Sahatit të Inglizit për të përfunduar në kalan Rozafa, të ftuarit ndaj emocioneve të përjetuara gjatë këtyre neve. The feeling when you're out of breath because it's so është shumë e bukur e sidomos ky vend, jam pa fjalë, është gjithçka fantastike. E njoh vlashentin prej shumë vitesh dhe më ka folur gjithmonë për vendin e tij. Tani jam e lumtur që e dëgjova dhe erdha për të zbuluar Shqipërinë e tij, e cila është e mrekullueshme. Guarda, ogni pubblico. Për mua është e repar në Shqipëri dhe duhet të them që ky vend, Shkodra, është e mrekullueshme dhe kjo skenë një magji e vërtet. Vlashenti më kontaktoi dhe krijuam lidhje më një herë, një kimi që dukej se njiheshim prej kohësh. Mund të them që është nisja e një miqësie. Përgjigja e publikut sonte ishte fantastike dhe të shohësh që njerëz që nuk flasin gjuhën tënde, por këndojnë me ty, është fantastike. Një eksperiencë që dua ta përsëris. Themeluesi dhe krijuesi i ZAFEST, Vlashent Sata, u shpreh se edhe një herë ky festival i arriti qëllimit të tij. Shumë përpjekje që t'ia dilshim dhe jam shumë i lumtur dhe më vjen shumë mirë që kemi arritur rezultatin. Më shumë se kjo është dëshira për me majt atë nivelin, atë të mirën, të bukurën me vlerësu gjithmonë më shumë. Edhe më vjen mirë që njerëzit e kanë përqafu, kanë qenë afër nesh, i ka prek, e kanë jetu, e kanë shiju, edhe i ka bën mirë dhe aty në edhe neve.